1 qershori duket se do të jetë një ditë e veçantë për vogëlushët. Jo sepse është dita e tyre, por për faktin se ata mund të rikthehen kopshteve dhe çerdheve, pas një periudhe gati 3 mujore. Ministri i Shëndetësisë Sugerta Mënastirliu prezantoi planin e hapjes, duke theksuar se nëse situata do të jetë e qëndrueshme, çerdhet dhe kopshtet hapen nga data 1 qershor. Nga data 1 qershor po planifikohet të lejohet hapja e çerdheve dhe kopshteve publike dhe private. Dëshiroj të ndalem këtu, duke theksuar nevojën e një vlerësimi imediat të kujdesshëm të gjithë infrastrukturës dhe kushteve higjienës sanitare për strukturat e kopshteve dhe çerdheve dhe sipas standardeve që ato duhet plotësojnë për t'u përshtatur normalitetit të ri. Protokollet e sigurisë do të bëhen të njohura në ditët në vijim, ku do të ngarkohen për zbatim të gjithë institucionet përgjegjëse për plotësimin e tyre deri në datë 1 qershor. Ashtu si bizneset apo institucionet e tjera të cilat do të hapen, edhe çerdhet dhe kopshtet do të duhet të respektojnë të gjitha rregullat e kërkuara për distancimin social.